Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se autoritetet në Serbi kanë informacione se shqiptarët fshehurazi po bëjnë përpjekje të marrin veriun e Kosovës. Duke folur në një ngjarje në qytetin e Požarevic, ai tha se ministri i punëve të brendshme të Kosovës ka deklaruar se policia kontrollon plotësisht liqenin e ujmanit në veri të vendit. Vučić tha se një gjë e tillë është në shkelje të marrëveshjes së Brukselit, sepse me marrëveshjen e Brukselit policia në veri duhet i takojë drejtorisë së veriut. Gjegjësisht serbët duhet jenë aty, tha presidenti serb. Me herët, ministri i brendshëm i Kosovës, Gjelal Zvelça, tha se policia e Kosovës filloi sot me patrullimin e rregullt të vijës kufitare mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë, si dhe gjithë hapësirës i liqenit të ujmanit, dhe se kjo ndodh për herë të parë që nga pas lufta. I paralajmëroi se populli serb nuk do të tolerojë më dhunën apo mos respektimin e normave juridike ndërkombëtare. Ky është paralajmërimi im për ata që vinë në Beograd dhe për gjithë të tjerët, tha Vučić. Siç është njoftuar më herët, i dërguari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do të qëndrojë më 9 shtator në Kosovë dhe Serbi. Ai do të shoqërohet nga këshilltarët e sapoemëruar të Gjermanisë dhe Francës. Presidenti serb gjithashtu do të mbledhë më 10 shtator Këshillin e Sigurisë Kombëtare, në të cilën temë kryesore u tha se do të jetë situata në Kosovë dhe sfidat e sigurisë.